Është e vërtetë kjo gjëja e Kellit. Se të ka thënë bën lojën më manipuluese këtu. Ai s'po të respekton ty. O shoku, është e vërtetë. Ti mendon që Apo keni fillu me shpik gjona. Si është e vërtetë? Është e vërtetë, e vërtetë. Çe kushëri o vlla, pse nga është Kelli? Po ja e pyesim Kellin. E nga është. Tani tjetra. Po ç'm duhet mua akoma s'kam. U çove ças nxore për të këtu. Për këmën? Për Danin. Për Danin ças nxore. Gjasme me i marr hakun. Ças nxore. Po si ore merret hakun Qëndrimin, me qëndrimin i kam kritiku dhe vazhdoj kritikoj qëndrimin. Po si merret hakun shoqëri ore? Si haku mo? Si? Ça haku flet ti mo? Ti që erdhe me marr hak vetë mo. Ti more hak ndaj dashurës tate, më trego hakun mu. Si? Ti e bone për i lek dashurën tate, më i more fytyrën, më erdhe i prishe lojën. Me na tregu. Ajo shyqyr që u liru nga ty, me tregu karakter. Shyqyr erdhe këtu e ule shyqyr me ran skemat tua. Ça flet për hakun ti? Me ran skemat tua. Ça skema është tu mo? Skemat e mia, jo mo ishin xhibanit skemat tua. Ishin të xhibanit skemat. Të tua. Nuk di që boni me bo skema. Ti vetëm ti je regjizor. Di xhibani tani, ha? Ti je regjizor. Ça ça tipi je. Më erdhe këtu the ti s'ke asnjë faj the. Xhibo the ja mushi me. Ja ja ja. Ti s'ke asnjë faj se faj ma ka ajo. Atë që po bën këtu. Ore ku e ke fytyrën? Kuptimin, kuptimin që ku e ke fytyrën? E ka ajo. Po unë si kam folë si ka pranu me ra. Po lema si kam dëgjuar. Kush me ra? Po Lori doli vetë ta doja me e boj Jozi, çfarë problemi ke ti? Tani ti erdhe këtu, ti more fytyrën, e u. Si do që llumi llumi dashurës tënde. Shkove te tjetra. E bone xheloze Kastile, e lute me. Kur i provon gjitha ngjyrat për tani. E provove prapë si tu desh. Tani se ka dalë. Aty është e mira kur i provon gjitha, kur i nxjerr gjitha ngjyrat. Gjitha ngjyrat. Op, gjitha ngjyrat. Po jo më. Ti je përdorues plak. Ti je përdorues. Edhe pa bë si gjë, pa bë si gjë, unë s'jam përdorues. Unë përdorues me Lorin. E kupton çfarë nxjerr nga goja? Ti je përdorues me Livian, me Olën, edhe me Rizardën e ke, Rizardën e ke këput mes. Lori, nusja, nusja, keni bo dasëm, keni bo dasëm. Erdhe këtu i the llumi llumit. I the ikse s'du me të degjeneru më shumë, se dolëm frajnë. Jëma tani mos e diskuto këtë punë. Ma, mos e diskuto tani. Ja, ma le ta diskutojë sa Ore, Ola, le ta diskutojë sa dojë ky se s'ka kapacitet ky. Nuk ka kapacitet ky me shkaktu krisje te lidhja ime. Të harroje. S'ke kapacitet ti, çfarëdo që të thush edhe çfarëdo që të shpifësh, edhe çfarëdo të mundohesh me thonë, nuk mundesh ti me kriju krisje në marrëdhënien time me Krisje, unë s'du me kriju krisje, më s'do të numëroj çka ke bë, më. S'don. Po të numëroj çka ke bë, nuk po të numëroj, nuk po. Se the aty, mos i beso. Nuk po tentoj me të kriju krisje. Mos i beso se ke nëse vjen nga ju ka për t'ardhur po prej teje. Se kjo natyrë je, se ty për ty Lori është prioriteti i fundit dhe ti e din shumë mirë këtë gjë. Unë Lorin në asnjë moment nuk e shoh si lojë. Në këtë lojë ke pas Bonën plako. Në asnjë moment. Bona t'iku, ta boje si burra të ike mrapa. Thyu kutin për ty dhe ka qajt për ty kur ike me zarf zi. Ti ke qesh kur ishte e ngritur në këmbë te Ledi, ti qeshje me Gjestin. Si si s'ta ndjen fare për Bonën se je çun i pabesë mor plak. Nuk ke burrni mor plak. Je shok i keq. Troç shkurt. Shok i keq. Ti je shok i keq. Ajo qajti. Ti je shok i keq. Ti je. Unë për atë ça s'boj. Jo argumenti. E ça s'kam bo e ça s'boj. Asnjë gjë s'ke bo. Edhe veç unë e di se si ndihem për atë. Ke përdor situatën e po asaj për të gjujt Laertit. Po ti je frikacak. Se s'ke pas nevojë për situatën e Bonës për të gjujt Laertit. E ke përdor, vije te unë thoje, e di që e di që të dy lujnë. Mirëmëngjes. E di që të dy lujnë thoje. Tani dilje, Bona ka ndje për të. Po ik, oj ik, oj, ik, oj, se s'ke ça thu tjetër ti, s'ke ça thu, mëngjes zemra. Ça Mbaj një qëndrim. Një qëndrim. Qëndrim mbaj unë, po. Bona iku. Po ti mbaj qëndrim. Ti qeshje. Ti mbaj qëndrim. Unë mbajtem qëndrim. Ti po rri me Rozin me Laertin, s'po rri unë. Po ti po rri me.